Tani le të flasim pak për librin tuaj të parë, Unë ti dhe seksi, një bashkëpunim me mjekun psikiatër David De Bianchi. Si lindi ideja për ta shkruar këtë libër dhe çfarë përmban ai? Atëherë, ideja është thjesht David De Bianchi, që është psikiatër, është dhe bashkëshorti im. Wow, këtë nuk e di. Nuk e kishe prezantuar, tani po na e thua që ke pasur dhe bashkëshort. Në rritet e tua nuk na ke treguar që ky bashkëpunim është edhe më tej, edhe më tej. Në kur e kam njohur, gjithmonë i kam thënë duhet bëjmë një gjë bashkë, duhet bëjmë një gjë bashkë. Dhe ideja ishte të lidhnim pjesën e letimit të trurit me trupin, që besoj është pjesë shumë rëndësishme edhe që ka të bëjmë gjithmonë mbi seksualitetin. David në libër flet për gjithë pjesën psikologjike që lidhet me seksualitetin, ndërsa unë flas për pjesën organike. Gjitha pjesa anatomisë, çfarë duhet të njohim në trupin ton dhe si funksionon trupi jo në bazë të fazave të ndryshme të jetës. Pra ju të dy, njëri psikiatër, tjetra urologe, pra më keni marrë, duket sikur keni marrë sikur keni marrë profesionin e njëri tjetrit, jeni bërë bashkë dhe ku ka më mirë se sa të bashkëpunojnë dy profesionistë për të dhënë këshilla të vlefshme. Në lidhje me pjesën e tabus, e të paragjykimit, në familje tona ene ndoshta mund të ekzistojë si një lloj stigme apo paragjykimi apo tabuje, hapja dhe komunikimi i drejt për drejt me fëmijët tanë për seksin. Në cilën mosh duhet të fillojmë të flasim fëmijëve? Dhe sa të hapur duhet jemi, çfarë këshillash na jepni? Po, kjo është një temë shumë rëndësishme që kam dashur gjithmonë, do më thonjë që ta shfaq, që është tabuja e argumentave të seksualitetit që sipas meje duhet të i kaluar. Normalisht duhet të flasim mbi seksualitetin me fëmijët që në moshën e vogël, që në moshën 3-4 vjeçare, kur ata pyesin pse un kam penisin dhe motra, vllai ose shoqja ka një organ tjetër. Normalisht duhet t'i shpjegojmë pjesën anatomike, ato që fëmijët shohin. Dhe në bazë të moshave, të grup moshave të ndryshme, fillon dhe flet akoma më gjërë mbi seksualitetin, siç pastaj nga adoleshenca që duhet ta thellojmë akoma më shumë. Kjo është më e rëndësishme, pra sidomos në moshën e adoleshencës, ku edhe fillojnë, le të themi, marrëdhëniet e para, edhe në moshë të hershme të adoleshencës, ku fillojnë edhe marrëdhëniet e para të tyre, pa dyshim për të patur kujdes, për të parandaluar, le të themi, shtatzani të padëshiruara, e pa dyshim për të marrë informacionin e duhur prej prindërve fillimisht, apo jo? Pa e marrë atë në rrugë të tjera, apo nga shoqëria, apo nga shokët dhe shoqet. Moshat e vogla, pyetet më të shpeshta që na bëjnë është, si linda unë? Si bëhet një fëmijë? Kjo është një tematik tjetër që unë jam munduar që ta shkruaj në librin tim dhe që do flas në seminar nesër për gjithë ata që do jenë të interesuar të jenë prezent, kur fëmija pyet nga të lindur. Dhe ne gjithë që themi ke ardhur nga zogu, ke ardhur të kanë qenë me postë, e tjerë, e tjerë. Është rëndësishme, do më thënë, në një fazë të jetesës të tyre që të kuptojnë që realisht nuk kanë ardhur nga zogu, po që kanë ardhur nga barku i mamit, të kenë një informacion bazë mbi të vërtetën e asaj që është preadja jonë, e themi. Po, duhet jemi të vërtet, okej, të drejt për drejt, por në qëfar moshe na kuptojnë, se pyetjet mund të vinë që në moshat të hershme, në moshën 5, 6, 7 vjeçare. A do arrit të kuptojnë dhe të mesajnë si t'ja të cilim? Në atë moshë duhet mundohemi që me fjallë të thjeshta t'i tregojmë fëmijës fikse, sepse është ajo grupë moshë, 7-8 vjeçare kur na pysin se nga kemi ardhur. Dhe në atë grupë moshë me fjallë të thjeshta duhet shpjeguar që ka ardhur nga barku i mamit dhe duhet të shpjegohet, do më thënë, rëndësia e dy partnerve dhe dashurisë mes tyre. Për të rikthyer pak titullit që është intrigues, Unë, ti dhe seksi, sa e rëndësishme është, sa e rëndësishme është seksi në një çift? Unë besoj që është pjesa kryesore, do më thënë është pjesë shumë rëndësishme në çift seksi, dhe jo vetëm në çift, por edhe në personin, do më thënë vetë, çdo person duhet ndihet mirë me seksualitetin e ti, dhe pastaj normalisht është harmonia në çift nëse marrëdhënia seksuale funksionon mirë. Por besoj që është një ndër pjesët kryesore. Më falni sepse herë pas herë i kufjam, besoj që është një ndër pjesët kryesore. Nuk është që të ketë një harmoni në çift.
Dhe pikërisht për ta patur këtë harmoni, sa komunikues do të jetë çifti me njëri me tjetrin, aq më tepër që ju të dy jeni një çift që keni shkruar një libër dhe nga ana tjetër kemi një psikiatër duke nënvizuar dhe rolin dhe aq më tepër disa shkaqe psikologjike që vijnë pikërisht në mos funksionimin e duhur të një marrëdhënie të lumtur në çift. Sa të ka ndihmuar David për ta shkruar dhe përqasur këtë temë? Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishëm lirshmëria të folurit, lirshmëria të qenit vetvetja. Do më thënë, si partneri, ashtu dhe partneria duhet që të shfaqin njëri tjetrit, të gjitha nevoja që kanë, dëshira që kanë, fantazi që kanë, lirshmërin, do më thënë, në totalitet të saj, që të funksionoj mirë. Më thuaj pak se ku do po të rëshohësh e të googlosh, të marrë statistikat të ndryshme në fushën e psikologjisë, apo të mirëqenjes, thuhet që një çift që të jetë i lumtur dhe të ketë këtë marrëdhënien shumë të afërt me njëri tjetrin, sa shpesh duhet të kryen ato marrëdhënie seksuale? Që mos them se sa thuhen për këto studime, por realisht ju si specialiste, sa rekomendohet? Për të patur afërsi me njëri tjetrin, çifti dhe për të patur të lidhje të fortë. Kuptoj pyetjen. Realisht nuk ka një numër të caktuar, sepse ka të bëjë shumë nga çifti në çift, nga personi në person. Jo të gjithë kanë të njëjtat nevoja, kështu që ka çifte që kanë nevojë të kryejnë marrëdhënie seksuale çdo ditë dhe ka çifte të tjera që ju mjafton një herë në javë. Përgjithsisht unë them që të jetë, domethënë, një jetë seksuale ekuilibruar është zakonisht një herë në javë, pak a shumë, një herë në javë, dy herë në javë. Këto janë dhe çiftet më të lumtura sipas studimeve të fundit? Këto nuk e di. Apo s'ka lidhje me këtë pjesën e... Mune dhe më thënë që numri tjetë akoma më i madhë nëse flasim për çiftet lumtura. Kujtë të shërbej libri Unti dhe Seksi, cilat moshave? Atëherë, ne jemi munduar që librin ta shkruajmë si për prindërin, që të kenë një vizion se si duhet të komunikojnë me fëmijët të tyre, ashtu dhe për fëmijët, për adoleshentët, le themi, jo fëmijët e vegjël, për adoleshentët ose një mosh pak më të madhe. Kështu që duhet të preki gjitha grup moshat si pas me. Ju të vini nesër për ta promovuar këtë libër, për të dhënë disa ide dhe këshilla interesante në lidhje me seksualitetin. Ju uroj shumë suksese, ju vaftë mbarë dhe puna juaj në Itali. Falimderit shumë për bisedën. Ishim me doktoresh Drilonën. Ndërkohë do të përshëndetemi së bashku duke ju falendëruar që na keni ndjekur nga ora 9 deri në këto çaste. Kalofshi bukur dhe shikim të këndshëm në programacionin në vijim.